Investimet që janë kryer në Vlorë kanë rritur interesin për hapjen e bizneseve të reja në këtë qytet, jo vetëm nga biznesmen vendas, por edhe të huaj. Kështu është shprehur kryetari i Bashkisë Vlorë Dritan Leli gjatë inaugurimit të një biznesi të ri të hapur nga një shtetas italian në zonën e Lungomares. Hapësira që askush nuk i kthente kokën vite më parë për t'i marrë me qira apo si po se duke për t'i shndruar në biznese, sot janë shumë të pakta, thuajse janë afër fundit hapësira të bosh përgjatë ndërtesave në Lungomare. Sot është një pizzeri, zoti Giuseppe Vitiello, një shef, ka ardhur në Vlorë për t'u bashkuar me investitor serioz shqiptar dhe jam i bindur që trendi i ndryshimeve të infrastrukturës që udhëhoqi ndryshimet në cilësin e shërbimeve dhe bizneseve që u hapën në Lungomare në këto 4 vite, do të ketë po të njëjtin trend dhe përgjatë Bulevardit Ismail Qemali. Dhe shumë shpejt do të bëhet një nga pjesët më atraktive të investimeve dhe të bizneseve në të gjithë territorin e Bashkisë Vlorës. Me 25 vite karrierë në gastronomi dhe me mjaft çmime të fituara, napolitani Gennaro Vitiello ka hapur në Vlorë një pizzeri. Vitiello shprehet se përpara se të vinte këtu kishte dëgjuar fjalë të mira për Shqipërinë, por pasi erdhi ka parë një realitet të rësisht ndryshe. Jam nga Napoli dhe vi për herë të parë në këtë qytet. Përpara se të vija këtu nuk më folën mirë, por me sytë e mi shoh një realitet të rësisht ndryshe. Shoh shumë njerëz në pizzeri dhe në shëtitore. Shpresoj që lokali të frekuentohet. Nga 85 subjekte që ndodhen në Lungomarin të Vlorës, 30 prej tyre janë hapur vetëm këtë vit.